Mirëdita, miqtë e Radio Televizionit 21, se tha Vlerona, sot në pjesën e partë të këtij takimi, po flasim për rrjetin e grupeve të grave të Kosovës që dje bën lansimin e strategjisë 2015-2018, ku ishim të pranishëm përfaqësues të organizatave antare të rrjetit të grupeve të grave të Kosovës, partner ndërkombëtar dhe asociacione e institucione të tjera që kanë bashkëpunim të vazhdueshëm me këtë rrjet. Në studion e Bonbonit sot e kemi ftuar kryetaren e bordit të drejtorëve të rrjetit të grupeve të grave të Kosovës, zonjen Ariana Qosaj Mustafa. Mirë se vjen takimin ton. Mirë si u gjeta, faleminderit për ftesë. Çfarë përmban kjo strategji, Ariana? Po, strategjia në fakt, muj me thonë nuk është e para, do të thotë se rjeti e ka pas edhe një strategjit ma hershme për vitet 2011-2014, edhe muj me thonë me krenari që gati 90% këtyne aktiviteteve strategjisë të parë, do me thonë të ma hershme, jënë plëcu. Strategjia tani, do të thotë, ndërton pre asaj qka është punu, mirë po edhe qka mbesin disa svidat, cilat jënë aktuale, me që rjeti punon e ka vizion, do të thotë që kemi barazi në mes burave dhe grave, në çdo aspekt, do të thot, ekonomik, politik edhe social, edhe ideja është, do të thot, në bas të këti vizioni, të nxirën disa aktivitete që në fakt janë analizu prej sfidave në teren. Sfidat kanë qenë ndryshmet, natyrisht ndryshme, mirë por natyrisht një strategji duhet fokusohet në diçka që të ketë në fakt efekta, se s'kemi me mujtë me imbrit gjitha. Jemi të vedishëm që kjo është një proces edhe që është ja barazis gjinore do të kalon vite dërisa do të mund parafrohet me atë që ka do të kishim dëshirë ne. Mirë po, i ka 5 fushve prime, do të thot 5 intervenime, ashtu si i themi ne kryesore. Njëra ka të bëjmë me qështjet e ndërtimit kapaciteteve të vetë rjetit grupit gravit Kosovës, për arsye se aty ndihet nevoja që të punohet edhe me kapacitetet e antareve, po edhe nevoja të punohet me vetë stafin, i cili duhet punoj, do të thot, në zbatimin e strategjisë. Pasta e kemi edhe temën e fuqizimit ekonomik të grave, që e kemi identifiku si një tem e cila është mjaft e rëndësishme, do të thot, në aspektin e fuqizimit të grave në përgjithësi dhe në ushtrimin e drejtave të tyre. Është tema e programit lidhur me dhunën në barazi gjinore, për arsye se është vrejtë që dhuna në barazi gjinore faktikisht po vazhdon. Është një diçka që sa vite po vazhdon, mirë po me fokus të veçantë në dhunën në familje. E kemi gjithashtu edhe intervenime në fushën e grave në politikë edhe në vendimarje, për arsye se edhe pse ekzistojnë disa përmirësime në këtë aspekt, edhe mund flasim pastaj për këto sfidat e ndryshme, mendojmë që duhet bëjmë më shumë, që gratë në fakt ato të cilat janë në politikë, të kenë mundësinë edhe të reflektojnë më shumë nevojat edhe interesat e grave në proceset vendimarse. Për arsye se shohim shpesh që ka gra në politik, po jo shpesh ato i reflektojnë prioritetet edhe interesat e grave. Edhe si pike fundit është edhe kujdesi shëndetësor ndaj grave, sepse kjo është pasi një tematike cila Kosova sot, do me thonë, vitin 2014, ende nuk ka sigurim shëndetësor, edhepse na është premtu që do të kemi vitin e ardhshëm. Mendojmë që kjo e ka sfidu mjaft Kosovën në aspektin shëndetësor edhe të grave, po edhe të fmive, sepse nëse nuk kemi një grua të shëndetshme, nuk kemi edhe fmi të shëndetshme natyresht, edhe me një mortalitet, mu i me thonë, më të nalti në rajon, rjeti grupeve të grave të Kosovës dhe thot e ka identifiku si qështje që të intervenon në këtë 4 vjeqarin e ashëm edhe në qështje të kujdesit shëndetësor. Sa është vështirë të përcaktohen, nëse mund them, pika strategjika apo fushat e veprimit kur dihet që në Kosovë, jo vetëm femrat, por në përgjithësi shoqëria kosovare përballet me probleme shumë të mëdha. Unë e ceka e tona, na jemi të vetëdijshëm që kjo është një, nështë me thonë ashtu, fillimisht kur kemi fillu me hartu, se kjo ka fillu, do me thonë, gjatën vitit 2014 është hartu kjo strategji, e kemi kuptu që mui me qenë shumë ambicioza, është ashtu se ka shumë sfidan që në fakt lidhen edhe me kontekstin edhe me situatën Kosovë, cila nëse është e fështirë në përgjithësi, do të thotë, do tjetë e fështirë edhe për gratë, po ndoshta përshkak disa karakteristikave që i kanë gratë një jetën e tyne, pak janë ma evidente disa loje diskriminimi, do të thotë që janë ma të shprejnë nda i grave. Për atë arsye kemi shiqu aty ku sfidat janë dërkryesoret edhe kemi qenë sa ma të fokusum këtë drejtim. Kemi punu, do të thotë, bashkarisht me antarët e rjetit grupeve të grave të Kosovës, deshta me cek fillimisht edhe harova, rjeti kur ka fillu në vitin 2000, ka qenë një rjet në shtajo formal, po në vitin 2003 kur është regjistru, i ka pas 42 OJQ antare. Sot kam rrit jetë një rjet i cili i paracet edhe i përfaqëson 86 OJQ organizata antare të rjetit. Besoj që kjo të regon në një sukses i cili ka qenë i vit
i vit pas vitit edhe në fakt ka qenë do të thot pran antareve të veta që në fakt është rrit numri i pjesëmarrësve. Mirë po rrjeti sado kudo unë e thash pa fonde është problem edhe ti realizon ato çka ka dashur prej fillimit, cili ka qenë vizioni, po këtë herë në fakt e kemi ndoshta një ndryshim krahasim me viteve tjera sepse shpeshherë kur janë hartu strategjitë dhe kur janë miratu në kuvendin e rrjetit grupit grave të Kosovës, nuk ka pas as fonde për të mos zbatu, po këtë herë gati është një 50%, do të thotë një gjysmë e këtyre fondeve janë sigurume për me zbatu strategjinë, po të shohim do të thotë do të ketë sfida sepse numri i donatorëve në Kosovë dita më ditës po bjen. Po shpresojmë që do të kemi edhe ndoshta përkraje pak më shumë institucionale, që kjo është edhe një prej qëllimeve do të thotë rjetit, që institucionet integrohen më shumë në procesin e përkrajes së barazisë gjinore. Konsiderohet që ky rjet ka bërë pasqyrimin më të mirë të mundshëm të gruas në shoqërinë tonë. Sa jeni të kënaqur për ballë sfidave që keni pas të realizoni synimet e juaja? Po unë kisha thënë që gjithmonë ka mundësi për përmirësim, po natyrisht rjeti e kryen një punë të mirë në këtë aspekt përfaqësimi, siç tha edhe ti, është një rjet i cili i përmbledh gjitha këto OEÇ-t, flet në emën tyne, avokon në emën çështjeve që vet antarët e ngrisin në rjet, po edhe shpeshherë bën punë edhe ofron do të thotë edhe ekspertizë, edhe këshilla ligjore, do të thotë në proceset e hartimit ligjeve, në ndërtimin e mekanizmave institucional, do të thotë për vite është punuar në këtë drejtim. S'muj me thonë që diçka që është bë për një vit sepse nuk ka mundësi, po prej qysh pas luftës, po edhe para luftës kur ka qenë aktiv në forma të ndryshme jo në këtë formë si sot, do të thonë aktivistët gra kanë dhënë një kontribut jashtëzakonshëm, edhe kanë ndihmuar, po besoj që rjeti e mbrin do të thotë atë vizionin edhe misionin e vet që është të jetë avokuese dhe tjetë në fakt një lëvizëse dhe një shtytëse qështjeve që kanë bëjnë me barazin gjinore. Edhe një fakt në dojqëta me cekë që faktikisht rjeti ka qenë një pej organizatave të para që ka insistu për antarët ojë qëtë e veta që të jenë të kenë një kod të etikës, të veprimit, që të jenë transparent në kuptimin e publikimit edhe të dhanjes të raporteve financiare, do të thotë që i ipën rjetit grupeve të grave të Kosovës për me qenë antare e rjetit, po edhe ashtu të jep raportime vjetore. Do të thotë na e shiqojmë çdo vit cilat në fakt janë këto organizata, cilat janë aktive dhe me to punojmë. Ato që nuk janë aktive do të thotë na edhe nuk punojmë, nuk investojmë në të. Dishta me përmend një projekt i cili është shumë interesant dhe që ka filluar që 2 vite. Kjo ka qenë një ide e kahmoqme rjetit, që rjeti me pas mundësin me i përkra organizatat që punojnë në teren, ka pas shpesh nevoj, po na nuk kemi pas mundësi me fondet t'i përkrajmë aktivitetit e tyne. Edhe në fakt me fondin e grave, si që kemi quajtur ne, kemi mri që gjatë vitit, do me thanë 2013-2014, i shpërndajmë dikur rreth 131.000 euro fonde, grante, për OEÇ-të ndryshme të grave, për projektet ndryshme, që besoj që edhe do të tregohet diçka në këtë drejtim për shikusit, po në fakt, do të thotë, është punu me gratë të cilat kanë për shembull aftësitë kufizuara, me gratë e shurdhëra, me gratë në biznes, do të thotë lloj-lloj shmërinë, sepse edhe grupi i grave që përfaqësohen sot në rjetin e grupit grave të Kosovës, në fakt janë shumë diverse. Na nuk duhet t'i shohim ato si të njëllojshme, edhe që nevojat i kanë të njëllojshme, po kanë nevoja të ndryshme. Në bazë të asaj, do të thotë, edhe kemi punu në përkrajen e fondit grave. Te gjithë këto mjete që i përmendet, që janë dhapur organizatat të ndryshme, me qëllimin e vetëm, fuqizimin ekonomik të grave, diçka që vazhdimisht përsëritet, me gjitha të pëndodh pak dhe si faktori kësaj, dele dhe dhuna në familje dhe pabarazia gjinore. Unë besoj që strategjia, unë e kom këtu me veti dhe është me të vërtet një strategji e mirë që e kësha rekomandu me shiqu, sepse besoj që për herë të parë kemi full edhe me shumë fakte, edhe me shumë, do shta kemi full edhe për para, po tash kemi pak më tepër edhe hulumtime në këtë drejtim, edhe në fakt kemi përmend numra, statistika, edhe kemi dhënë edhe analizat të thukta në lidhur me atë se pse shfaqet për shembull dhuna në familje, pse kemi një zhvillim më dobët ekonomik të grave, do thotë i kemi dhënë edhe ato analizën e situatave. Po, besoj që këtë herë, ndoshta kjo edhe pak të shkojmë për shtati edhe bashkësisë ndërkombëtare, sepse bashkësia ndërkombëtare shpesh si për shembull Komisioni Evropian,
USAID, shumë organizata të cilat janë donator të mëdhenj në Kosovë, në fakt shpesher kanë thanë nuk I përkrojmë OECD grave, sepse ato nuk kanë strategji, ato nuk din në qëfar drejtimit veprojnë, edhe kjo ka qenë qëlimi jonë. Me këtë fondin e grave... Tani po I shojmë në ekran, pjesë të shkëputura nga dokumentarit që po ashtu u prezentua dje. Nga fondi grave të Kosovës. Do me thonë, e shini aty ka laramanit projekteve. E para që paraqitet është projekti në fakt I cili është punu në Dragash edhe tregon një fabrik ku me përkrajen para prake, do të thotë rjetit grupeve të grave të Kosovës, është mri të bë trajnimi këtu në grave në kurset roba qepsis, e pastaj, kur ka hy, do të thotë një biznes privat, ata I kanë marë, nëse nuk jom gabim, 24 gra nga ky grupi I cili është trajnuar. Edhe kjo është një, do të thot, arritje shumë e madhe, sepse në fakt është mrit, punësohët, edhe Mysafir Dragash është një komun e cila I ka karakteristikat e veta. Gratë janë zakonisht ma shumë deleguara në sferën private, edhe nuk dalin shumë, nuk kanë edhe shumë komunikim. Edhe besojmë edhe me zyrtarën për barazi gjinore, edhe me shumë, do të thot, bashkëpunëtor tjerë, ka qenë një arritje e madhe, posaçërisht me shoqërinë civile, deshta me cek bashkëpunim me ta, që në fakt o gra janë zjerë për shtëpijave dhe janë punësu. Kjo pastaj ndikon natyrisht edhe në fuqizimin e familje, sepse nëse ka tyra edhe të holla dhe të thotë në familje, e para fuqizot edhe pozita e gruas brenda familjes, edhe në proceset e vendimarjes, po e dyta është edhe natyrisht vetë familja përfiton nga kjo proces. A të thotë kjo që synimi juaj është që më shumë veproni në vise më rurale, marë parasysh faktin që viset më urbane... Mundësit janë më të mëdha për femrat. Nuk e ditë ashtë saksisht, në të shtanë me statistika, sa kemi dhanë fonde dhe grante në lidhur me ato cilat janë më të përfaqësume në vise rurale, cilat në vise urbane, po ka, si shtash, projektet ndryshme, të lojlojshme. Kemi për shembull një projekt I cili është financu në Prizren, ku gratë me aftësit kufizuara kanë kërku që të ketë ndërtime fizike për qasje më të letë edhe për levizje të pa kufizuar personave me aftësit kufizuar. Do përnë thanë në objektit kyqe institucionale. Kjo është realizua dhe në bashkëpunim me komunën e Prizrenit, po këto e në disa shembuj që përdu mi dhanë të thë që I thash me që grupi I grave janë ma diverse, gratë janë ma diverse edhe nevojat e tyne janë ma diverse edhe projektet kanë qenë të natyres ndryshme. Për shembul e kemi një projekti cili është përkra për oje që në vita, jeta, ku është ndërmarë dikurët 800 e diçka në sesion gabim gra, kanë kalu në për testet e osteoporozës, ku për shembull institucionet tona shëndetësore nuk e ofrojnë një shërbim të tillë, edhe na I kemi ndihmu të thotë drejt për drejti që në falas faktikisht të jepen këto testet e osteoporozës. Do të thotë, mirë po nuk është qëllimi na me zëvendësu, do të thot, institucionin. Ideja është që me anë peticionit të shkohet pastaj në Ministrinë e Shëndetësisë, ajo është pjesa e dytë e projektit, edhe të kërkohet, do të thot, që të institucionalizohet ndihma për gratë në moshë, do të thot, gratë e moshuara që kanë nevoj të bëjmë testet e osteoporozës. Do të thot, jënë format ndryshme të ndihmës, pastaj kemi, për shembul, në Graçanic, është përkra oje që ja Ruka Ruci, së bashku me ojë që e u thequn nga Belgjuzare Moaremi, ku është dhënë trajnime për gratë sërbe edhe gratë tjerat minoriteteve, lidhur me ligjin për barazi gjinore. Edhe pse ata për shembull kanë di për ligjin, nuk kanë pas edhe nuk kanë bashkëpunim me institucionet e Kosovës, andaj ideja është që ojë që t'ja u sjellin më afër, do të thotë, një urim për ligjet e Kosovës. Dua të përmendim këtu edhe gratë deputete, sepse janë përfshirë në këtë strategji, sa jeni të kënaqur si rjeti I grupëve të gratë të Kosovës me punën që kanë bërë për të ndihmuar femrën kosovare, këto gra? Tash, do të thotë, unë do të japi një vlerësim të përgjithshëm. Besoj që bashkëpunimi në vitet e kalume, edhe shumë aherët, ka qenë më I dopt. Mirë po këto, mujtë them këtë legislaturën e fundit, legislaturën e 4-të, grupi grave deputete kanë qenë jashtëzakonisht aktive, edhe ka pas një bashkëpunim për disa lojet projekteve dhe për disa qështje. Ndoshta, reagimi ka qenë pak ma ad hoc, po për shembul, me përmendi qështjën e mamografis mobile, e keni ndisi një projekt shumë të rëndësishëm që e ka shty grupi grave deputete, pastaj edhe për kraja që ka dhënë edhe prezidentja e Kosovës në drejtimin e vetëdijesimit për gratë me kancerin e gjinit, viktimat e dhunës seksuale, kështu me radhë, mirë po besoj që do të ishte
më mirë të kemi një bashkëpunim i cili është konstant. Do me thonë, kjo është ideja, edhe në përmjet kësaj strategjie, në fakt, na e kemi lanë edhe si grup të interesit, grupin e grave deputete, me cilin na kemi, do të kemi bashkëpunim. Ideja jonë për 4 vitet e arshme, është të kemi, do të thotë, një farloj motoje kemi thona, bashkëpunim, solidaritet, koordinim, më falë, koordinim edhe partneritet, sepse shpesh ka ndodhë që na kemi investu shumë energji një drejtim, deputetet shumë energji një drejtim, dikush tjetër një institucion, agjencia për barazi gjinore një drejtim, mirë po shpesher ka ndodhë që nuk kemi pas koordinim, edhe besoj ideja jonë është që te marim atë rol edhe bashkëpunojmë bashkarisht do të thotë në realizimin e qëllimeve tona. Edhe besoj që ka gatishmëri edhe ka vullnet. Deshta me cikë pse besoj që ka vullnet, për arsye se në Kosovë ka ndodhë një shumë fakt interesant, në vitin 2013, dhe ka shumë parti politike që e kanë kuptu këtë sen, numri më i madh i votuesve në Kosovë kanë qenë gratë. Edhe gati do të thotë, dallimi nuk po më kujtohet tash saksisht, dikur prafërsisht mund të them 40.000 vota, edhe besoj që këto 40.000 vota që kanë qenë më shumë të grave se sa të burave, kanë diku edhe në mendësinë e partive politike që të mendojnë se cilat janë ato prioritete dhe ato faktikisht çështje që do të mund t'i përkrahnin, që i lidhin më shumë me interesat dhe nevojat e grave. E besoj si votues, kjo ka më qenë stimulus edhe për partitë politike, po edhe deputetët, që të bashkëpunojnë më shumë me gratë edhe të kuptojnë, do të thotë që ky bashkëpunim në farë mënyrë pastaj ju sjell dhe atyre vota, do të thotë, nëse investojnë në projekte që kanë bënë me çështet dhe nevojat e interesat e grave. Atëherë të shpresojmë që do të ndodhë kështu. Ariana, të falenderoj shumë që gjete komi qenë sot bashkë me ne në Bonbon dhe me nda këto informacione veçantime me gratë, por edhe me burat, pse jo? Po, falim derit, jo që ajo është motë jo, në partneriteti, falim derit shumë.